sot e kësaj dite. Ka folur për shpifje, dua që ta shojmë pak bashkë se si e frazon kërëministri vëndit me stajin e ti në publik. Në ndjekim bashkë. Nëse bota juaj dhe jona, ku që ne duham të jemi pjesë interiare e bëdësuaj, nuk do zgjidi probleme shpifjes. Fundi i botës si që e njohim do jetë shumë më jafërt se sa që mund t'a imaginojmë në do më thënë vlerëzimi o por për naturisht, jo seriosi, kërë e ministrit një vëndit vogël, do të duhet shkakton dhe i pështjellim apokaliptik në botë në sotme, nëse nuk zhjithet problemi i shpifjes. Bota kështu nuk do të njetë më. Do me thënë do të shkatrohet, si që njohim, as we know it. Jo, kuptoni, tani, përkëthimin nga anglishtja impenjative në Shqipë që kërë ministri bënë në përpjeke për të mësuar Gjermanishtën tani si një mandatari tretu u dheqës e komunikus direkt i zonjës Merkel. Pra bota do të shkatrojët nëse portalet tuaja do të thonë se kanabizimi i Shqipëris është bërë qëllimisht. Se në dy mandate, partia e kriminisit ka patur në gjirë në saj kriminell ordiner, edhe të sofistikuar, edhe oligark super pasanik. Se PPP-t, koncesionet, kanë varfruar vëndin dhe Shqiptarët po ikin me ritëm shpopulus. Këto shpifje do e shkatronin botën, as we know it. Sure kur ne kemi njësur këtë inisiativ, që ditërisht e dini kush kanë qënë ata që kanë qënë më të dëshiruarit për një liqë kundë shpifjes, si përmarsit, si shpigot një. Ah, pa tjetër, po pa tjetër. Si përmarsi televiziv Francesco Beketi, me siguri ka qenë shumë i shqetsuar për shpifjen. Kryeministri e quajti publikisht në televizion disa erë trafikant që bën evazion fiskalë. Tani, gjyqi në mënyrë singolare i dha të drejtë beketit dhe na e dënoi neve me 110 milion. Por ligji ka rëndësi që të bëhet. Apo ndoshta kryeministri bën fjalë për sipërmarrësit e televizioneve të tjera të mëdha. Shpifjet se ata kanë interesa me incenerator PPP se kanë marrë para të taksa paguzve shqiptar nga institucionet e shtetit për reklama boshe. Shpifjet se shteti i kryeministrit i ka dhënë muze, shkolla, ndërtesa, prona, toka, favore, pikrish këto shpifje duhet të shuen me ligjë që bota, as we know it, të bëhet më e mirë dhe të mos shkatrohet. Si nuk janë në beteje në përdiqme publike. Në më të dëshiruajt sepse janë të shantajuar qdo dit. Janë të shantajuar qdo për të paguar media që përndryshe shpifin dhe shkojnë dhe në shpifje që përhapin panikë ata paguajnë mediat e tyre që të shpifin? Janë të shantazhuar? Unë nuk e dija se pronarët e si e medias janë të shantazhuar. Të shantazhuar nga gazetarët e papërgjeshim që shpifin se shteti i kremenisit pas i bëri rrushe kum dhe aparatet taksa paguzve shqiptar për shëmbull. Për PPP dhe koncesione, autostrada korruptive për titëse, të zirat nuk janë sëqaruar akoma, nuk mund të asistonte të dëmtuarve nga tërmeti duke bërë praktikisht atë që aji, si shpifjeve, ditë bëjmë mirë, të shkojnë në televizionet e këtyre si për si për marzëve të shantazhuar dhe të bëj shfaqen e radhës. Shikoni, në fakt për hirtë të vërtetës, duke qëndruar gjatë në pushtet, edhe Helmut Kohl, e ndoshta, nuk e di, shumë e, Tony Blair, folës të shkëllqyër publik, e njerës që kanë qënë të kultivuar e të kulturuar, kanë patur një loj rjedhje të, nga pipamja konceptuale e të frazës. Një plak labe një lojë diskursit të tilë, do t'i kështë thëmë pika që së të bje. Po ndërsa, bota as we know it, do të ndijet seriosisht e fyrë në inteligencët bazike. Por, the show must go on. Të thuet e ne o ta këtë, si dhe mos të ditët që vinë. Mirë, kjo ishte për, për shpifjen, se me erdin